Çmimet e banesave në Bashkimin Evropian janë rritur me vetëm 1.7% në krahasim me vitin e kaluar, pavarësisht shtrëngtimit të lëndëve të para dhe krizës së energjisë. Në Shqipëri, nga viti në vit, çmimet në të njëjtin sektor u rritën me 39% në të gjithë vendin dhe 40% vetëm në Tiranë. Çmimet e qirave në BE u rritën me 18%. Në Tiranë, nga raportimet e agjencive imobiliare, rritja ka qenë 30 deri në 50% në varësi të zonave. Në krahasim me 2019-ën, çmimet e qirave thuajse janë dyfishuar. Vendet e BE-s që raportojnë rritjen më të lartë janë ato baltike, të varura direkte nga lëndët e para nga Rusia dhe Ukraina, ndërsa Italia, Greqia dhe Kipro raportuan rënjet më të mëdha si të çmimeve për banesat, ashtu edhe për qirat. Arsyeja lidhet me rënjen e kërkesës. Në shumë vende të Unionit, kriza e çmimeve ka reduktuar kërkesën për blerjen e banesave. Në Shqipëri, ndërtuesit kanë raportuar edhe për këtë vit kërkesë në rritje. Kjo u pa edhe në anketën e shtatorit të Instat për treguesit e ndjesisë ekonomike. Sipas anketës, treguesi i besimit mes ndërtuesve ra me mbi 5%. Megjithatë, ndërtuesit ishin optimist sa u takon kontratë porosive për shitjen e banesave.